Ismaili në Paris, para disa viteve, janë afruar plot institucionet të huaja, që ushin franceze, Universiteti Sorbonës, Akademia e Francës, Bibliotekë François Mitterrand. Ata donin të merrnin plotësisht ose pjesërisht një pjesë të arshivave, sigurisht. Erdhi dhe një propozim shumë interesant nga Universiteti Princetonit në New York. E shikoja që Ismaili hezitonte, ishte në më dyshje, diçka e pengonte dhe nuk ka dhënë përgjigje të qartë. Unë i thash, po si e ke menduar? Çfarë do të tamam të bëhet me arkivën tënde? Pse nuk shprehesh? Nuk di thash duhet të bëj, sepse unë dua që arkivi të kthehet në Shqipëri. Por, nuk di cilit institucion t'ja besoj. Dhe kjo ngeli kështu. Ai nuk dha përgjigje të prerë, po unë në mënyrë subliminale vendosa me iniciativën time t'ja plotësoj këtë amanet duke ju bërë juve besim total. Pse edhe një herë është shumë e vështirë ti besohet qoftë një institucion i serioz, s'ka asnjë kritik, gjëra kaq të vëra.